Ekonomia e vendit vion të ketë një përmirësim anemik. Në 7 muaj u mblodhën vetëm 233.1 miliard lek, në një rënje me 32.6 miliard lek më pak se në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rënja më e madhe është reflektuar tek paratë që mblidhen nga tatimet dhe doganat. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, në raport me të ardhurat realizuara deri në korrik të një viti më parë, nga TVSH-ja janë mbledhur 8.5 miliard lek më pak, nga tatimi mbi fitimin 7.1 miliard lek më pak, nga akciza minus 2.1 miliard lek, po ashtu në rënje prej 6.8 miliard lek janë edhe të ardhurat nga tatimi mbi të ardhurat personale, por muaj korrik ka shënuar përmirësimin më të lartë në realizimin e të ardhurave nga të gjithë muajt e pandemisë, pasi në muajin që lan pas në buxhet u argëtuan 38 miliard lek nga 27.3 miliard lek që u mblodhën në muajin maj, ku rënja ishte më e madhe me mbi 30%. Nga ana tjetër, deficiti buxhetor është zgjeruar me më shumë se 40 miliard lek, një rritje historike, dhe në fund të muajit korrik ai ishte 49.2 miliard lek. Ndërkohë, nëse deri në korrik të 2019-s, pushteti vendor kishte mbledhur 15.1 miliard lek, këtë vit ka pasur një rënje me 2.1 miliard lek, duke u realizuar vetëm 13 miliard. Nga ana tjetër, në një kohë që rënja e të ardhurave është ndjeshme, nevoja për financim është e lartë, duke bërë që shpenzimet të rriten me 10.3 miliard lek, krahasuar me 7 muajt e një viti më parë.